E, mua më A në sa keq dukesh? A ke pa vetën kur bo video aty se del me ato syze shumë. Unë jam Dhema Luka, unë jam Dhema Luka, kur të thafin fire, fire. Ore çat dënimi do se po po ta veremi po tare. Ja, keni duke mallkuar njerëzit. Tani. Ja, se kam qenë sa dënimi kemi gjak unë. E. Të zë zumi se kur të zë kur të zë stomaku ti, të zë se të zë nga frika. Ta bëjmë, ta bëjmë dënim, do lozim me dënim. Do dalësh me boks aty po hume. Lozi me gjuajtje, do e do me me bokse. Po, po unë do të gjujë dy trena, beto plakën se do hapë bash dënimin. Po ça dy trena thua ti, ça dy trena thua ti, nuk e thua. Ti thua dy aviona, kari. Ça uli aeroporti këtu? Ore, të lutem shumë mos pit, mos e prish fjalorin live tim, të lutem shumë. Bëhu djalë serioz, edhe për burgje ke qenë serioz. S'përdorje një fjalë të pistë për burgje. E të kanë dashur që të gjithë o maskara, o palaço. U futën në TikTok, fillove pishe fjalorin. Një varë raptar janë ma qifsha, raptar si plak qifsha familjen. Vazhdoni lajë të... Doke mua të qifsha, rap, Muçaku. Qifsha rap me mbiemër Muçaku. Qifisa Muçakash. Kja ka fisa Muçakash, jo qifisin. Pia vara. Po ta bëjmë kështu dënimin e parë. Dënimin do ta bëjmë kështu ja. Në qoftë se fiton ti, në qoftë se fiton ti, mos shaj, ke të shaj. Ore, nuk po të shaj, nuk po të shaj, shaj kjo. Je, je sarandit i pabesë për jo. Nuk jam i pabesë, po jo, këtu e këtu se jam fieraku, no të qyrik ti s'di akoma nga jam unë. Tani, po ta bëjmë kështu me dënimin. Në qoftë se fiton ti, fierak të të ma ma di nga fierak. O, qa qyriku është ky ku ere? Ore, qkis, ti e fare, ore. E, mirë, ma marrë gojë, ha, një sekundë. Po dëgjoj, ore, budalla se nuk të shaje, nuk të shaje. Eri një serioz, blaj. Tani, dhe bëjmë lojën e parë me kështu. Në qoftë se fitoj unë, në qoftë se fitoj unë, jo, në qoftë se fiton ti, unë do të shaj, do të shaj sot në live. Në qoftë se fiton ti, do, do më shash mua. Po ti që ke bari kashtë, pa ti pas ka qef me të shajt. Ore, kështu dolla. A do të shash ti? Fito lojën e sha. Fito lojën e sha, vetëm. Jo nga familja, sha, sha mua. Me ka e ke ti më rrot kari. Edhe unë shaj. Ku ma kari mu më ka një ndjenje për gjithë emnat që ekzistojnë në botë, sidomos për shqiptarët, s'kam pikë ndjenje. Ma kari mu rrot kari, unë kam ra rahat. Unë kam ra rahat o karqia rëp. Ose s'më në burg, s'po më përshtypje pjellë, më ka ik në burg i pisha me dorë, këtu jas mi pjesë me dorë, më. Ore jemi 2000 veta like, bëni like, Allah, 2000 veta bëni like. Ore kar, do bëjmë lojë me të bëni like 2000 veta. Po po ti veç do ti dalësh ti me bokse? Unë jam në lokal mër pallkari. A del nuk ka Mirë, a del me po me vdek familja, po si kam ul, po s'kam dal me bokse. A del ti ja atje në rrugë lokali. Ore budalla. Dëgjo këtu që unë ku do që të vete, këtu është lo, lokal është plazhi aty me brek, o budalla janë të gjithë me po brek. Po lënë mër ti karin pill, po lënë karin. Tjera qifsha rëpusër, qifsha motrën, blok hec, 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 hec. Po leri me thashë dhe merru këtu me mua tani. Merru me mua këtu tani, çfarë do bësh tani? Ora po të zë bet, ju një heq këtu e... me bokse. Lokal. A ke byll ti din lokal po, edhe ti pra? Po, edhe unë jesh këtu, po, edhe unë do dal në rrugë me bokse. Ku ku ke pesë ti ke më shumë. Mirë zbrit poshtë, zbrit poshtë. Ja, për, për atë zotin. Zbrit poshtë, zbrit poshtë. Zoti ti e bën. Po vdek familja jonë. Beto. Beto, ora okay. gjatë jetë. Në qoftë se fitoj unë do dal, do e gjysh. Ape. Anjo. Ape kurva. Hajde tani direkt. Hajde tani. Shpërndani live. Shpërndani live që të gjithë. Çoj live. Sa veta ke aty? O dreni, o dreni cak, o i se ta qiva familjen, ta qiva dreni cakën, në rep qi. Fillove prapë me ofendime ti. Ta qi motën në se kam respekt për dreni cakën. Po fillove ofendime. Po cak me qi rep. Pi edhe në dreni, ta qi dreni cakën. Rep qim, qifsha familjen, djalë kosovar rep qim. Kosovar rep qim. Dëgjoni tani. Ti si rëp ty edhe drenit. Tani do ta bëjmë kështu. Ati rëp qimit i të shkardhej familjen. Ore, dëgjoj këtu re, o. I rëp në emër drenit cakëve, ju qirë vi mes drenicës, ja u qi familjet në pjell. Mos bani mu presion, e tja drenit cak kjo, keshe. Unë ju qi motrën, kam respekt, po unë ju qi motrët e rëp qima. Ja u qi, ja u thej këtë të kafës në kokë, ja u qi motrën. Ku për njëri për burrën në karë, unë s'ma kari për shqiptarët e mi, si e në Shqipëri s'ma kari. Po ma kaj mu për dekti për Drenicë, unë shi Drenicaken, unë shaj Pukjanin, Trapajanin, Kuksianin, ma kari mu. Grupi. Are, kar, grupi. Tani dënimi. Për poshtë lokali, dere, la doli këtu ke, ke pamje karit, panoramës. Dile re pashke lokale aty rrigati. Tani qa, dënimin do bëjmë kështu jo. Në qoftë se fiton ti Ora do ti do dalë. ke mua betën e qave. Ua qi rëp ty e midis kuksit ja u qi kuksianë në pjell më i forti kuksit me qenë se më djenë më shanë ja u qi rëp as ma kaj se kam nonën prej kuksit ja qi motër më të mirë të kuksit më shamu pukjani me qenë ja qi rëp vlonjat fierak sarandiot kush do që tjetë në Shqipëria nga veriu nga jugu nga Kosova nga Maqedonia kush më shanë ja qi familjen. Ku ma ka ku bën njëri për burrën, rëp të qima. O, pidhë rëp, se më keni pa mu s'ma kaj për njëri fare, tek pullëri. Tani. E kojnë, haj, tham. Qa? Zbretim te Jo, po, lokali. Respekte, respekte, hajtë më na çaj kari. Tani, dënimi është kështu ja. Or, Unë ti do se dal me qiva brek rëp, para tash e lokal. genial, bio, es bllak ti qifsha rëp, hec jashtë, hec jashtë ti qifsha rëp. Hec. Kam Do thënë ti se marrësh ta thosh kullë po. edhe do bëj jo, si sikur lëpin atë timin. Okej. Me Ore, pidhë Jo, rëp, ku se jam ta lokal, qiva era lokal rëp, jam. ore, rëp të qim. Lokal jam, hajde. Ape loj. Do lush apo jo? Qa lokal kajmë, rrimu në garazh aty më na çaj karin. Ma e men do të qi rëp të Mikel, ta qi Ore është lokale, familjen, ja qirik, qi. o qirik. E ke shtu rëp qi me shkodran, me fushkrujsa, nuk e di, kuksian po, e di, ka edhe prej kuksit, s'ka pjellë motit, vjen a njoni shtu ta provoje fatin. Vjen a njoni, po s'ja qiva motin, po s'ja të merrova familjen. Po s'ja qiva rëp, po si shkova mrena në familje. Po s'ja qiva, po s'ja të merrova për Portokalin. Vjen a njoni, si jetojnë tu, ose na njësë si jeto këtu, të vjen jeta provoje. Qifsha rëp. Unë po pra unë se u kam qi motët, kam 7 muj, ju shaj me Shqipëri, me Kosovë, ja u qi motët, s'kam lënë Karain pa shajt. Vend Karain s'kam lënë pa shajt. Ju kam qi motrat, ka ka qenë më i forti në Shqipëri, që më të ke qenë, na njoni, ka arë ka shaj, ja kam qi motrën. Ti pa, ti pa, po që do për mo? Që do mo? A të shaj Zotin të njën? Zotin nuk e shaj unë rëpshima. Pjellë rëpsh. Ore qa do bësh ti, ose do ri të merrem me ty, no shoku. Qa do bësh edhe? Dilere ke lokali ulëm, do të shim, su ku jam ulun, marrë kafen edhe rrigati. Dëgjoj tani këtu ja, unë do dal me brek Apo kurse s'ke ti lek për kafe? kurse ti do marrësh akullorën do ta lëpish. Ja, si ja, do ja, lëpish- qa breg, ore, do të shim, Po do dash lëpish këtë timin. të mu. Aty, a e, Ore, a ti do shia të lëpish, plagën, do blesh të mirë, akullore. të kur. Ose do më bësh i Po gojore. shajon, Po asu o Niko, si se ta qi, ata modën ja u qi familjet ju, S'po me të kalamaj. shaja. Ose e di si do ta Ose bëjmë, kena- do ta bëjmë kështu ja. Do ta bëjmë kështu ja. Në qoftë se fitoj unë, Ti në qoftë qi se nënën fitoj njëri unë, tjetrit, qi nënën po njëri fitova unë do i bësh gojore gjithë shqiptarëve. Po Ora fitova ti, unë. ora kur piçke... Po çfarë të Saran- them ti, ha ke çfarë kari në burr. E qi Sarandiotën unë re, karë. O bishi, po unë të shkërdhej ty, të shkërdhej Të ty shkërdhej Sarandiotën, unë thash, ti nuk shaj se, ora jo me plakën tate, po ta qi. Jo Sarandiotëve, po gjithë Ore, djemve të lege. Shqipërisë ti ja u merr në gojë, o Po më budalla. bje keq se unë i fola i dhash Ja, merr llapi në po gojë. ta qi kurvën pjell. E, po ti Ti ja e do merr ke në vetëm gojë. shajnere. Ti do ke fa me zor. O barbon lulishte. A do ma marr dënimin apo s'ke byë se të qi Po, kurvën po, të po rrapin s'ke e ti të byte. Ore nuk e byt ti kurvës e di, e di Ike, ç'ta ulo, fut hajde. kumanaku. Ti e di ç'ta fut kumanaku. E ga ta sim qif sharap ti ti e pa A bukë. të lojnë, trikacak, të ta plojnë ti. Ti s'ke buk me hangër të pralem makina, ti makinat e njerëzve tuaj. Ma e zvarr me makinë. A be Ma lojnë. i karin, mu ma thithi karin. Ja shi motrën ose thot ka bë burg ky, ky ba burg prap thot ky. Ky shi motrën thot. A shi familjen thot, ky ta bë damin ky. Grupi, shpërndani live që ditë. Ora ulë në kamera, të shifsha kurve, në një të bëshim, sa rëndja sa thash në një. Unë ora lokal, ky s'pas ka lek për kamer, çka vari kars. O biçire, e, o mos shau të qifsha rob të shtëpisë, o pidh Ta motre. qi rasi, Qifsha ta atë qi lodër, o rob, pidh qi, motre. ta qi familjen, O, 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 ta o, të qi shkërdhej ta Natashën, lodër, mund të qi pidh, o, pidh racën, motre. ja O, o, qifsha moj rob gjithë kurvës, sarandjotëve ta që qi kenë motre saran gjithë Shqipëria, o Ja djalë qifsha biçiri. rob gjithë sarandjotëve që kenë saran ty. Ja qifsha rob sarandjotëve që kenë saran ty. O sarandjot ju qifsha rob se sa rritni këte. Ju qifsha mota që ju bë ky si gangster. Ju qifsha rob sarandjotëve që e leni këte me bë si gangster. Jeni sarandjota rob qima që e leni këtë rob qim. Ore, ore, qi plakën time, ore, ore, ore. Të në sarand, ju qi motrat, unë janë gjithë sarandjot rob qira. Po unë pyes Unë nuk ju më zoti, hakare po në jo. sarand, unë ju qi motrat. Unë ju qi rob gjithë në sarand. Jam Armando, qi rob të mi. Qi tashën, kam qirë djalin tim. E kam përdhonuar djalin tim të Ti si e bë fytyrën, Ka mo, si shkuar pidh motre, pyllë bë kash. fytyrën. I kse Po si pidh qiva motre, rob, ta ka bërë aty qiva qirë, sarandjotët. motre, motre, Shif motre, sharop motre. gjithë sarandjotëve se Njeri e më leni më këtë i rob ligë qim. në rrjetet O sociale. sarandjot ky, rob qima. Ka njeri më klik se Rob ky. ma rob qima në Se Shqipëri se jeni Kozako, sarandjot ju jeni dy që leni më këtë rob biçira, qim. do rob qira e TikTokut, ti e Po ju Kozak vrashenje. qif sharop sarandjot Ju rob jeni- ju qima, ju qjeni në qif sha byth me një motra. tjetrin. Ju qif sharop. Qjeni në Kur byth me leni një këtë rob tjetrin. qim si O po, qa pederast, sarandjot që një orë. Ju O qif sha legend sarandjot TikTokut. të robëve. Ju qifsha motrën. O legend TikTok, apeloj në qifsha harot më pide. Apeloj në qifsha motrën. Apeloj në qifsha motrën. Shplava dhe së rëndjot. E di që ta shi motrën ku marak. Jo, Apeloj këtë të qifsha. shkërdhe shalolën më pide. Se sa apeloj në të pidh motrën. O amika, Po pidh motrën. o Po amika. pidh motrën. S'ke ku vete tani, se të shkosh audiencën, Ajo tani, bona do shku, mirë. s'ke ku të vesh tani tjere. Ajo Nuk- bona nuk mirë, shpëton ti. pjasikari, mo. Nuk shpëton, nuk ta mban bytha të bëshkruaj me kumarak. Ku jere qifsha rëp. O biçi, ti po shan kalamaj këtë vegjë, po shan na shqiptare, po shan Qifsha rëp, ju qifsha rëp gjithë saradiota që gjithë njerëzimin. Ore ti, e, Ju si një saradiota, jeni rëpshira. Ty do të kapin. S'ka saradiota sarat. Po të masakrojnë vetëm kalamaj të vegjën. Ani e ka durë. Ata kalamaj të vegjën, 50 Kalon ka vjeçar, durë, 60 hajde po vjeçar, ty do ore. të masakrojnë dru. Tani çika do gangsterët e Durrësit, se Ore, kanë ke karin TikToku. çia Po motra. se bën burri kështu si s'bën Are ti. tuar qifsha rëp. Qa na Bën bën burri këty kështu si ora, s'bën ti, jo. qifsha motrën. Bën burri kështu. A fusin filxhanin kokë. Tundu, tundu, tundi bythët, tundi. Qifsha motrën. Tundi bythët ere. Qifsha rëp. Tundi motrën, bythët ere, se ke pa bythët Ali motrën e ka si Durrësi. që I tund ka dora ra saradiota rëp qima. Tundi bythët e si Jeni loja. këtë rëp qim, ku ka Tundi saradiota bythët si loja, pjella le grek. legend. Jeni O gjithë legend saranda tjere. grek, ju qifsha O legend motrën. tjere. Jeni këtë rëp Po se ti qimi, mendon se të ti japin njerëzit vlera që po Ore, po ore. po ofendona. Ore, jam Armando. Po s'të vjen Ore, turp, ore, ore. piçke. S'të vjen turp ti e llumi, ti e llumi Shqipërisë. Qi plakën Ti po ti shemi në shkatërron Sarandë, rinin qi shqiptare. nenën tona. Qi Ti po nenat shkatërron tona. rinin shqiptare, Qi nenat po, do tona ta që kena shkëllejmë krenare rrokën, se na kanë bërë. Ti I punë, qimi edhe ti je pjellë, edhe nga ti legend muri. sharap, ju Ti je pedofile. Ti je pedofilo, ti kësaj radhe në burg re për pedofili, Qifsha o biçir. motrën. O biçir. Re për pedofili, re. Legend. More kala Më thujni ti në Vlorë. Ha pra kush e në njoni në Vlorë që del e bo si puna këtij. Më thuj në njoni Fier që del si bo si puna këtij, na për na për Sarandë, na për Vlorë kështu, na për Fier. Dole në njoni, vetëm Sarandë dalin, Sarandë ka pjella, janë grek. Në Sarandë janë krejt grek, janë krejt grek i kem vdek familja. Krejt grek i kem Sarandë. Vdekshin rëp. E ju qifsha rëp, Sarandë djetë rëp qima. Leni këtë rëp qim. Jo s'keni sedër, ju qifsha rëp. Dini me bak kështu, vetëm Sarandë bëjnë kështu. Ore, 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 piçke, ore, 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 jam në Saranda, ore, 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 jam në Saranda. Shkon Vlorë, ore, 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 pam, pam, lule bore, pap, ndet, pjithë motrës. Kalon Italia ne. Gjindet thot dalin në media italiane, vritet një shqiptar në Itali, gjindet në bregun e detit italian. Ndërkohë ai ka ardhur nga Vlora. Oh, a kupton zbret në Brindisi. Shkoj herë, shkoj herë atje në Fier. Ore, ore, 100 rob pillth, tekin, zhdukin firaket. Shkoj në Sarandë, ore, ore, nuk të vret njëri këtu, vetëm bo ore, ore. Nuk ka këtu, janë pidha, janë greke, jemi grekere. Jemi grek gjithë, qim rëp të tonëre, jemi friksa. E ore, u qifsha rëp. Një Armando pidh rëp, shqipta rëp qimi, e keni që aty s'keni s'ka Sarandiota. Për normal se Sarandë vend turizmi është, vend greksh, varikaristash, vend rëp qimash. S'ka burra në Sarandë, Sarandë vetëm pidha ka. Shkon Vlorë herë, i vjen në Vlorë, bërë, ore, ore, po s'qin motrën pjellë, shumë këtë shumëtit. I ke bërë herë, ore, ore, bërë herë, ore, ore, kot. Ai se bë ore, ore, ta fut plum të qi motrën, çdu. Ka fakte, i ka vepra, nuk bë kot, ore, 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 ore. Ore, ore, të shumë në life hap, në për rrugë, këti, a kupton, ore, ore, tu kap kari me dorë. I ke herë, i ke herë në Vlorë, i po s'kanë qi familjen. Pjedhë motrë, qifsha rëp, rëp qim, shkardhefsha rëp, sarandjot rëp qim. Ma të qim, 6 mjesit ishte fut në live, 3 vetë në live si pjedhë rëpsh. Hapte aty të nxjerr stora, gjana të me nxit njerëzit, hare gjuni një avion, ja morim lojë mi avion, me gjuj ty avion, i gore pjedhë rëpsh. Qifsha rëp, qifsha tashën kurë, ma të qim. Nuk del shku nga goja mua, o ti, pjedhë rëp, se ta qi familjen unë. A, ju ngeli hatër ju, ju qi rëp, unë ju thëmë vërtetën unë. S'ka, ka pjedhëm Sarandë, se e shoh tonë. Një pjedhë motrë, një Sarandë, një vlon, qa është ky pjedhë rëpshi, një Armando Rëpçimi, bosi gangster në Sarandë. E ma që në e marrë në i qumë taman, bole shul, i shika rëpt, i shika gjithë Sarandiotët, mbyll. Që ta tremi ta. Ciao, amica.